me mbi 40 viktime, por ajo që është për të evidentuar është fakti se nga atentatet mafioze vetëm një ngjarje është zbardhur. Vetëm ngjarja Ardian Nikulet dhe është zbardhur fal bashkëpunimit me drejtësinë, pra me policinë dhe prokurorinë e Lezhës të bashkëjetuesës së personit i cili kishte porositur vrasjen e Ardian Nikulet. Hajiaj. Paraqitja e saj në polici dhe deklarata e saj në polici, dëshmia e saj zbardhi këtë ngjarje. Sa i përket atentateve të tjera mafioze, deri më sot nuk kemi asnjë të zbardhur, thjesht kemi të zbardhur ngjarje të cilat kanë ndodhur për konflikte të kaluara, por edhe çasti si ishte vrasja në Kavaj, ku dy persona vranë njëri tjetrin dhe më pas vllai i tij pas 3 muajsh u hakmarrë dhe vrau këtë person, u identifikua nga kamerat e sigurisë. Dhe po ashtu kemi të zbardhur dhe ngjarjen në 7 dhjetor në Fier, ku vra Elton Javori bashkë me një dy autorë bashkë me vëllain e tij, u identifikuan nga kamerat e sigurisë. Kurse sa i përket të gjitha atentateve të tjera mafioze të ndodhur në këtë vit, nuk janë zbardhur asnjë. Dhe kjo mendoj që është një këmbën alarmi për organet hetimore dhe për policinë e shtetit. Nuk mundi parandalojnë dot ngjarjet, por të paktën të zbardhën ngjarjet. Deri më sot thash kemi vetëm vrasjen atentatit mafioz ndaj Ardian Nikulet, i cili është zbardhur. Dhe vrasjet e cilit ka sjellë një sak vrasjes të tjera. Konflikti midis fisit Nikulet dhe Lestakit ka nisur në vitin e largët 1997. Kemi pothuajse 8 viktima deri më sot. Dhe sa i përket ngjarjeve në aksin në rrethin e Lezhës, kemi pothuajse përplasjen midis fisit Lestakaj dhe Nikulet. Viktimat janë nga fisi Lestakaj dhe nga fisi Nikulet. Gjithashtu në mirëditë patëm vrasjen e Martin Bardhit dhe u plagosën 3 persona të cilë ishin klientë në lokal. U plagosën aksidentalisht. Kemi pasur dhe persona të cilët janë vrarë aksidentalisht të pafajshëm, siç ishte dhe atentati në Don Bosco, ku vra banakeria, me Moza Paja. Po ashtu edhe rasti i rojes në Top Channel, televizionin Top Channel, ngjarje shumë rëndë, ende pas bardhur. Tani, zoti Karamoço, backgroundi i këtyre ngjarjeve, kemi me të bëjmë me një rritje të aktivitetit kriminal në vend, apo kemi një importim të ngjarjeve kriminale, apo betejave që mund kenë bandat e drogës, që i sjellin në Shqipëri dhe ekzekutojnë njëri tjetrin këtu, apo kemi të bëjmë me një skenar të vjetër të hakmarrjes? Shikoni, na janë pleksur dy gjëra. E para, krimi organizuar është pasuruar, është fuqizuar shumë, është sofistikuar, mbase nuk do ta shikoni më në vendngjarje vet këta eksponent që ne i njohim me emra, por ata tani e kanë shumë të lehtë të paguajnë vrasës, dhe pse jo dhe vrasës të huaj. Për të mbyllur punë, për mos lënë gjurmë, e për të mos u njohur dhe për të mos identifikuar se në mbas të vrasës me pagesë kush mund të jetë. Sepse dihen grupet, dihen edhe ata në thonjë za ushtarët, të kujti përkasin e tjere, tjere dhe mund të identifikohet shumë letë, sidomos ato zona ku flasim për veriu në vendit. Flasim edhe për Lezhën, por flasim edhe për Shkodrën dhe për Dugagjinin. Dugagjinë patën diku 3-4 vrasje gjatë këtij viti, që kishin të bënin me konflikte për parcelat e drogës. Megjithëse u bën gjithë ajo fushata e madhe e policisë e tjere, tjere, konfliktet ngelen po aty. Pra ne i njohim si konflikte këto, që janë të vjetra dhe rishtazi të sapo krijuara për shkak të shumë problemeve që pati edhe këtë vit kultivimi i nënve narkotike dhe jo vetëm. Por aktualisht ne shikojmë që organizimet për vrasjen e rivalëve bëhen nga grupe të cilët nuk i përkasin asaj zone. Pra një vrasje që mund bëhet në Veri, një person mund të jetë nga Vlora, mund të jetë nga Fieri, Elbasani dhe pastaj Anasjeltas. Pra këta janë të organizuar jo vetëm në mënyrë transnacionale, ndërkombëtare, por edhe transkombëtare. Pra këta tani janë me familje që, siç kemi parë në përgjime Sky etc, që i huazojnë njëri tjetrit, qoftë edhe si ndere, edhe me clearing. Vrasje me clearing. Më vrit këtë, të t'jap këtë, të të krijoj një favor këtu e kështu me radhë. Dhe pra mënyra e organizimit të bandave është funksioni i tyre, funksionojnë si familje. Po, funksionojnë si familje, si organizata dhe shkëmbejnë ndere dhe favore me ato që i quajnë alat. Dhe kemi pasur raste si për shembull ajo e zhdukjes Vis Martinit, ku dyshohet që këta u bën një sindikat e tërë, pra nuk ishte vetëm një familje, po ishin disa familje që u koordinuan me njëra tjetrën për atë që mendohet dhe dyshohet që mund të ketë ndodhur. Po, do të them diçka. Në Shqipëri aktualisht ne nuk kemi vetëm Martinin, por ne kemi 4 veta që kanë dyshohet që kanë të njëjtën fat, por ende nuk është vërtetuar nëse janë gjallë apo se janë të vrarë. E para kemi dy zhdukje në Sarandë gjatë këtij viti që ende nuk kemi një provë të vetme ADN-je për të vërtetuar që këta i kanë vrarë, pra i kanë vrarë, groposur, zhdukur e kështu me radhë. Kemi një person në Elbasan, Talo Çelën, i cili nuk dihet nëse është vrarë ose është vetë zhdukur,
ka humbur gjurmët, dhe pasaj Elvis Martini. Dhe prioriteti ka qenë në të kohë vetëm për këtë, ndërkohë që i pojtat tre të tjerët nuk thuhet gjë fare. Është një person tjetër.